Ballukumja është një nga ëmbëlsirat autentike shqiptare, traditë e qytetit e Elbasanit dhe simboli i ditës së verës gjithashtu. Kjo recetë kërkon durim dhe kujdes, duke nisur nga përzgjedhja e përbërësve dhe deri tek përpunimi i tyre. E mandej procesi i fundit i pjekjes. Najada i bërshimi e gatuan prej 25 vitesh duke ruajtur me fanatizëm sekretet e saj. Po 25 vjet punë rresht, njësoj, do më thonë tradita ngelet e njëjta. Që të bëhet bollokumja dhe revania, po bollokumja më shumë se kjo është preferenca, tradita është gjithmonë baza. Ti qëndrojmë asaj që të vjetrit më përpara, do më thonë e kanë trashëguar. Në recetën tipike e Elbasanase, përbërësit zgjidhen me kujdes të paktën vezët dhe gjalpi, duhet të jenë nga fshati. Pas përgatitjes së masës, sekreti i fundit qëndron tek përpunimi i brumit në tryezë dhe tek pjekja. Janë sheqeri i pluhur, mielli i misrit, duhet jetë i situr, pak mill gruri, veza fshatit e freskët, sigurisht gjalpi i freskët. Kto janë baza. Pastaj përgatitja. Ne jemi bakri, ne si punishtën, pasi qëri normale, kemi shumë kërkesa dhe përdorim makinerin, po e mira është që ne jemi bakri, tradita ashtu e ka. Sekreti është të gjithë ke përzirja, ke baza, si që thash, gjalpi, peza freskët, këto janë sekretet, kur atë jetë temperaturën e turën, momentin që e fusin të ketë temperaturën që duhet, jo të rinë zëtësia gradualisht të rritet, dhe për 20 minuta mos rrim më shumë ka kohën e vetë sepse thahet dhe i humbet dhe vlera bollokumës. Do shumë delikatesë sepse në momentin që e përzien, brumi mos lëshoj, të jetë një trup, të jetë i shkrifët, sepse në pjekje pasaj ajo jep rezultatin dhe në shije. Interesi i qytetarëve në Elbasan për ta blerë të gatshme bollokumën vitet e fundit është rritur ndjeshëm. Ndaj Najada, në punishten ku punon, e gatuan njëjtë si në shtëpi. Rritja shikoj dhe ku shikojnë dhe cilësin, rritja është nuk diskutohet. Po që dhe brezat të ri nuk është se e kanë si që është mirë neve si pas të qëri, po nuk besoj që e kanë atë interes, e kanë më mirë të marin gati, ose të ke një vend që është i sigurt, ku e shijojnë. Gëzuar ditën e verës, mbarësi, dashuri dhe plot e përplot Elbasani qoftë gjithmonë me si qyteti luleve që është, i buzëqesh gjithmonë lule, areja, gëzimi. Më e hershme dhe po kaq e shishme sa ballokumja konsiderohet revania, por jo kushdo mund ta qelloj recetën e vjetër.